Ndërsa finalja e madhe e të shtunës po afron, aleancat brenda shtëpisë së Big Brother VIP duken më të lëkundura se kurrë. Shtëpia më e famshme në Shqipëri po i afrohet fundit të një rrugëtimi epik prej 120 ditësh dhe kur na ndajnë vetëm 5 ditë nga nata e madhe, tensioni është në kulm, ndonse jo çdo gjë po përcillet me debate të ashpra. Së fundmi, në një moment reflektimi, Rogerti dhe Selin kanë ndarë disa mendime të sinqerta për lojën e Mirit, duke analizuar strategjinë e tij të gjatë. Duke pranuar me një lloj paaftësi për të ndryshuar rrjedhën e gjërave deri më tani, Rogerti u shpreh. Kjo ka qenë loja e Mirit që 120 ditë këtu brenda. Ne kemi luajtur si top futbolli me Mirin, duke i bërë thirrje Selinit që të mbajnë syt hapur në këtë metër të fundit, pasi ora tashmë numëron mbrapsht. Rogerti ka vijuar mëtej duke zbuluar detaje që kanë ngritur dyshime të forta mbi vërtetësinë e veprimeve të Mirit, duke pretenduar se kishte vënë re tentativat të tij për të inskemuar një pëlqim ndaj Nicole. Ai tregoi se Miri i drejtohej Nicole me pyetje të koduara si ai e dakord për atë gjën dhe kur Rogerti e pyeste për çfarë bëi fjalë, ai nuk jepte asnjë shpjegim. Prandaj unë Mirit nuk i kam besuar fare. Kam shkuar disa herë në dhomën e rrëfimit duke thënë se unë atij nuk i besoj, se nuk i besoj mor vlla, rrëfeu ai. Edhe Selin ka ndarë pak kënaqësitë e saj, duke u ndalur të një pretendimi Mirit se ajo e kishte parë atë me një 23 vjeçare. Ajo e ka mohuar këtë kategorikisht, duke e cilësuar si një tentativë për të krijuar skenar të paqen që ajo as nuk i kishte vënë re. Betejë finale tashmë është ngushtuar mes 4 finalistëve: Selin, Mateo, Miri dhe Rogert. Kush nga ata do të arrijë të rrëmbejë çmumin e madh dhe të shpallet fituesi i kësaj sfide raskapice? A do të triumfojë strategjia e Mirit apo këto zbulime të fundit do të përmbysin parashikimet? Gjithçka mbetet për tu parë këtë të shtunë, me një natë që premton të jetë e paharueshme.